Zoti Velia, si e komentoni këtë fillim fushate për Tiranën? Kjo është fushatë e cilë është vëllot një kontekst kretërin. Fushatë e tejës është të pak të 25 herë me madhe se Tirana që njerëzit kanë një orë deri më sotë. Do të thotë që është shtuar një pjesë e madhe dhe një hapsirë rurale dhe zonave tjera rreth e qarkë Tiranës, që kanë bënë Tiranën sot një bashkimet madhe si gjithë shteti i Malizi, me rreth 1 milion banorë dhe me gjysmën e ekonomisë vendit, gjysmën e produktit të brendshëm brutu. Në këtë sens, është një përgjegjësi shumë e madhe, është një betejë zakonisht serioze, sidomos duke pas parasysh si ka degraduar qyteti në 4 vitet e fundit. Dhe unë jam shumë i ndërgjeshëm që për te betejës politike dhe një betejë lokale, betejë për Tiranën dhe për lidhshin e Tiranës është betejë për qytetin, që është kryeqytet i të gjithë shqiptarëve, jo vetëm shqiptarëve të Shqipërisë. Dhe si epiqendër e jetës publike të shqiptarisë, unë besoj që është në dyfisht përgjegjësia për drejtu Tiranë. Tirana e sot me pa dyshim që është hise edhe Partisë Socialiste, përgatësisht e Zotit Rama. Çfarë mendoni se deri tani nuk është bërë si duhet e që gjatë mandatit tuaj, nëse ja dilni siguroni fitoren, do të ndryshoni? Nga viti 2000 deri në vitin 2011, Edi Rama ngriti shumë lart standardin e çfarë do të thotë ta menaxhosh një qytet. Dhe unë besoj që në vendet mëdhaja, ku institucionet janë të konsoliduara, zakonisht është inercia e institucionit që përcakton rrugën e reformave. Në vende si Shqipëria, me demokracitë të brishta, në fakt është zotësia e një drejtuesi që ia jep formën e institucionit edhe shpejtësinë reformave. Dhe edhe besoj që për shumë njerëz, përpara se Edi ishte kryetar bashkie, mendonin që bashkia është një institucion pa shumë vlerë, thjesht një ndërmarrje e shërbimeve komunale. Dhe Edi e ngriti shumë lart standardin me çfarë do të thotë i shërbesh publikut në nivel lokal të qeverisjes vendore. Në 4 vitet e fundit kemi pas një pauzë të zhvillimit, është shumë e vështirë sot, ju ftoj të ftoni të pyesni njerëz në rrugë, ose mbajnë mend një zhvillim të Tiranës në 4 vitet e fundit. Patkesisht e paguam shumë shtrenjtë atë që zgjodh, atë që ndodhi me zgjedhjet e vitit 2011, kur Edi fitoi me 10 vota dhe pastaj vendimarrja u transformua në gjykatë dhe nga një rinumërim që prodhoi më shumë vota se votues. Po këto janë gjërat të kaluara, tani duhet me pak më parë, disa gjëra që duhen bërë mirë, nuk besoj që janë projektet e mëdha të Tiranës, duhen bërë mirë gjërat e vogla të Tiranës. E para? Duhet bërë mirë ujësiellësit të Tiranës, duhet bërë mirë kanalizimet e Tiranës, duhet bërë mirë mbledhja e mbeturinave të Tiranës, duhet bërë mirë ndriçimi i rrugëve të Tiranës, duhet bërë mirë rregullimi i rrugëve dhe trotuarëve të Tiranës. Ndaj edhe unë e kam vënë fokusin e fushatës tek gjërat e vogla, por që të shkaktojnë probleme të mëdha, që ta prishin stresin, ta prishin humorin e ditës sapo delin nga shtëpia dhe janë mes të papastërtive, apo natën kur kthehesh në një lagje pa ndriçuar, duke pas kujdes se mos bjem një puset. Ndaj edhe besoj që këto janë zgjidhjet e mëdha të problemeve të vogla të Tiranës. Çfarë mendoni se më 22 qershor do të bëni, cila do të jetë puna juaj e parë? Le të supozojmë se jeni fitues. Do të shpallim një situatë emergjente për pastrimin e qytetit. Dhe do të ftoj gjithë qytetarët përveç ndërmarrjeve të bashkisë, përfshi këtu dhe grupe vullnetare, shoqërisë civile, organizatave jo fitimprurëse, të jemi pjesë të një aksioni emergjent për të pastruar qytetin. Momentalisht jemi një qytet më të ndotur të Evropës, nuk i ka hije, ne nuk jemi të tillë në shtëpitë tona, secili për nesh pavarësisht situatave ekonomike të vështira që ka kaluar, nuk ka degraduar higjienën personale, nuk ka asnjë arsye pse shtëpia jone përbashkët, Tirana e gjithë shqiptarëve, të jetë në këtë situatë. Le të ndrojmë temë, zoti Veliaj, si një ndër njerëzit kryesor të Partisë Socialiste, si i shikoni marrëdhëniet Shqipëri-Maqedoni? E shikoj që ka një dinamik të parësyshme në zhvillimet e fundit. Unë besoj që ku kemi probleme me rendin publik, apo kemi probleme me terrorizmin, apo me radikalizmin, këto nuk janë probleme të një etnie, këto janë probleme të civilizimit ku jemi sot. Dhe ku duhet balafaqohemi me këdo shkeles të ligjit, në bas të raportit që qytetarët kanë në shtetit, jo në bas të raportit që një shumicë ka me një pakicë, po që është gjithësi shtetë formuse. Dhe besoj që leadershipin Shkup ka nevojë të vesh syzet e duhura kur i lexon këto trazira. Dhe besoj që ka një bazament shumë të mirë,
që është marrëveshja e pobrit, nëse gërma edhe fryma, po kryesisht fryma, do të zbatohej, shumë prej këtyre ngasive nuk do të ishin temë debati. Megjithatë, gjykoj që nga çdo situatë vështirë, gjithmonë prodhohen histori të mira. Dhe besoj që reagimi që qytetarët patën dhe bashkëpunimi apo dhe një shpirt kritik, qoftë nëpërmjet protestave apo dhe reagimeve ndryshme që qytetarët e Maqedonisë, ata slav apo ata shqiptar patën, unë besoj që ishte i vetmi lajmi i mirë që u prodhua pas lajmeve të këqija që dëgjuam. Mbase kjo pyetje do të ishte më mirë t'i adresoj shefit të diplomacisë apo dhe kryeministrit shqiptar, por po ju pyes juve. Nga qeveria e Maqedonisë është ngritur këtu e një vit më parë një nismë për një mbledhje të përbashkët të dy kabineteve qeveritare. Sot e kësaj dite nuk është bërë kjo. A flet kjo edhe për tensionet, le të them, që ekzistojnë mes Tiranës e Shkupit, apo është çështje kohe? Nuk jam në dini të detajeve, unë për një muaj nuk jam antar i kabinetit. Besoj që kolegu im që bën një punë shkëlqyer, Ditmir Bushati, mund të japë një përgjigje më të saktë. Ajo që unë mund të flas është një bashkëpunim korrekt që kemi pas me Palën Maqedonase për nënshkrimin e marrëveshjes pensionale. Sigurisht që ne kemi një interes të tipit kombëtar. Ne kemi shumë shqiptarë të Shqipërisë që punojnë në Maqedoni, shumë shqiptarë të Maqedonisë që punojnë në Shqipëri, shumë pak maqedonës. Pra 99.9% e njerëzve që përfitojnë për kësaj marrëveshje janë shqiptarë në dy anët e kufirit. Edhe që të jemi vërtet dhe sinqert, kemi pasur një marrëdhënie shumë korrekte me Palën Maqedonase. Faleminderit.